Përshëndetje të nderuar shikues të Tetova sot. Po ndodhemi përpara spitalit të Tetovës. Gjatë mbrëmjes së kaluar, një 16 vjeçare në këtë spital ka lindur dy bineq. Rastin për Tetova sot e ka konfirmuar nga spitali i Tetovës, ku thonë se një 16 vjeçare për momentin është e shtrirë në repartin e ginekologjisë dhe ka lindur bineq. Rasti, siç ne e kemi informacionin jo zyrtar, deri më tani nuk është paraqitur në organet kompetente, ndërkaq 16 vjeçaria vijon të jetë në spitalin e Tetovës. Ne po presim edhe një konfirmim zyrtar nga spitali i Tetovës, gjithsesi nga drejtori Pollum Vela, i cili me punë ishte sot në Ministrinë e Shëndetësisë, por tha që nëpërmjet shkrimit do të na përgjigjet në pyetjet tona se cili do të jetë veprimi i spitalit, a është paraqitur policia dhe cilat masa duhet të ndërmerren. Si pas informatave të Tetova sot, 16 vjeçaria ka lindur me lindje normale, por 32 javëshve që i bie para kohe. Në Tetovë vlen të theksohet se shumë vajza të reja ngelin shtatzënd pa u konsultuar me mjekët dhe ginekologët. Ginekologët shpeshherë apelojnë tek vajza të reja që lindjen apo shtatzënin ta parashikojnë pas moshës 18 vjeçare, sepse si pas tyre, lindja para moshës 18 vjeçare mund të jetë rrezikshme si për fëmijën, ashtu edhe për nënën, por edhe për rriqen e voglushit për shkak të moshës së nënës. Ndryshe nesër në Tetova sot do të mund të ndiqni deklaratë dhe intervistën e shefes së repartit të ginekologjisë, zonjës Merale Rexhepi, e cila do të fletë gjëre gjatë si për lindjen e 16 vjeçares, si për lindjen e vajzave të reja të cilat parashikojnë të ngelin shtatzënd para moshës 18 vjeçare, por edhe kushtet e ginekologjisë në Tetovë. Na ndiqni nesër me zonjën Merale Rexhepi.